προξενείμαι με ρωτώ το πρόσφατο. Po në 5 vjet apo në 10 vjet potencial. Ato janë ti në këtë çështje. Ne jemi shumë të inkurajuar sepse po shohim që fara e hedhur për nxitjen e sipërmarrjes dhe zhvillimit kapitalist në fshat ka filluar të mbi. Këtu sot kemi një dëshmi konkrete se si nga Hiçi brenda 3 muajve është ngritur një pik ultramoderne dhe se si një njeri i zakonshëm i këtij vendi jep një shembull të jashtëzakonshëm për mundësinë e jashtëzakonshme që ka vendi ynë, që përmes ideve, përmes vullnetit dhe përmes bashkëpunimit me tjerët, të kalosh nga parazitizmi dhe nga papunësia tek vetëpunësimi dhe madje tek përfitimi i ndershëm.